jeni ministre dhe duhet me bani zgjedhje, sepse në vazhdimësi qytetarët po na drejtohen për mungesat e insulinave. Qytetarët janë dhe po detyrohen që gjejnë zgjidhje në Republikën e Shqipërisë. Mirë që kemi Shqipërinë edhe për vaksina, tash po edhe për insulina, po mos po e teprojmë. E kemi një qeveri, e kemi një shtet edhe duhet të sigurojmë edhe vaksinat, po duhet edhe insulinat.